interesante tani, një intervistë që ka të bëjë me raportin që njeriu ka me suksesin dhe me paranë, në sensin e talentit që përkthehet në të mira materiale, po të mira që nuk bëjnë më të mirë jetën atyre që i fitojnë këto para, po bëjnë më të mirë dhe jetën e komuniteteve të cilave ju drejtohen dhe ju shërbejnë. 30 vite karrierë Samir Mane në ndërtimin e perandorisë bizneseve të tij në Balfin Group ka shpenzuar. Prej 30 vitesh ka konfirmuar se të bësh biznesesh talent, por të bashkosh talentet e një grupi njerëzish bën që suksesi të jetë i garantuar. Suksesi nuk është përfundimtar, dështimi nuk është fatal, rëndësi ka guximi për të vazhduar që të ecësh gjithmonë përpara. Kjo thënie Churchill është moto e tij. Për te kostumit e biznesmenit, ai është bashorti dedikuar, është një baba shëmbullor, 4 fëmijë. Por edhe një mik apo shok me shumë pasione të cilat ka vendosur të rëfejë në Peter Pan për herë të dytë. Ndër personazhet e suksesshëm, intervistat e të cilëve janë parë me interes, janë klikuar në YouTube, kemi spikatur disa që i kemi rikthyer këtu, plus i jetë aty është gjithmonë evolucion, edhe në progres, da i kemi dëshirë që ta shohim pas disa vitesh përsëri Samir Manen sonte këtu. Si ka qenë i vogël, ja edhe një herë një foto. Dhe Samir Manen është zotria që do të shihni tani. Program. Do pranoj kurse si ti për herë të dytë dhe jam kënaqur shumë kur kanë thënë se më shumë kënaqësi vjen të jap të intervistë para fëmijës ata janë gazetarët më të mirë. Edhe në fakt e pranova me kënaqësi dhe jam shumë i lumtur që jam prapë me ju. Në fakt nuk rrjedh ndryshe mendimi kur vjen në një program me fëmijët që pyesin, pa sikur është më interesante intervista. Padyshim që me ta është një sfidë akoma më e madhe se sa në studiot e tjera ku shkoj. Tani na thuaj, është më mirë ti jesh tek Fevziu apo ti jesh këtu te Peter Pani? Vetëm trutë mbaj balancat se me Fevzion. Janë të ndryshme, patyshim, po natyrisht sot jam shumë i kënaqur që jam me ju. Bledi Fevzion, e falenderojmë shumë që na ka dhënë më shumë hapësirë sot. Opinion nuk do jetë në transmetim sepse ka dashur ai të jap hapësirë fëmijëve dhe ai ka qenë disa herë i ftuar këtu në Peter Pan, kështu që shumë faleminderit Opinion që na e ka lënë edhe gjithë hapësirën televizive sot, më do nxiton, kështu që mund ta marrim shtruar. Isha lutur në fakt autorëve të bindnin që të këndoje diçka, se të kam parë disa festa që këndon shumë bukur, po më thanë, nuk është mirë me zërin sot. Ka folur shumë me punojësit dhe i ka harxhuar kordat. Kështu që sot do flasim, nuk do këndojmë. Pyetjen e parë do ma japin binjakët, me që i babai dy binjakëve. Pa. E ketë qartë se çfarë është, kesh dy binjak në shtëpi. Po ju pres. Amari dhe Roani. Po. O Samir. Po. E ka Samir, Samir. Skajgjë, Samir, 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 skajgjë. Ska përëm. O Samir, por dali unë nga shtëpia, mami me jep një udhë. Po. Po ti, që farme ndë një gjë për të cilë fat? Në fakt, tjetri? Në fakt, udhëra nuk është për të cilë fat, pa dyshim që dhe të cilë fat, por nuk është për të cilë fat, po është për syrin e keqë. Edhe që mua, mos ta marrë njerëzit me... Mos marr një mësish, po. Po un nuk mbaj urdhër me vete, po mami im më thot gjithmonë që pse s'merr një urdhër me vete, mbaj një urdhër me vete. Un s'ka urdhër me vete, po në fakt urdhra mban edhe paketë keqe apo jo? Po. Për shembull, jo sa qepa, po kur ha hamburger ti, e vere pagatën e keqe? Po, kur ha. Nuk është e keqe, po është ndryshe. Kur ha hamburger, kam qenë një... Shtëpion edhe kam hangër një sanduic. Po. Edhe kam hangër qep. Edhe? Të lutuan syt? Jo. Jo, okej. E ka dhe qarë që vjen kështu aronë beauty free shopja, e ka si e parfume, Dior, gjatë do. Dhe që po unë mendoj Samir Mane që ju nuk do të mani një hudhër, ju do të mani një varg hudhër, është pa. Pa, pa, i kam të shpërndara. Si po nuk posodot një varg hudhër është për Samir Manen, kemi dhe gjithë këtë, gjithë të pazar të bukur, fruta perime është të njitur me klanin. Kur të na e sjellë ndo një tani, po dëgjo, a i që do të sjellë i vargun e udhrave do shpërblim bek. Natyrisht. Dëgjo, ftoj të gjithë ata që vullnetarisë do ta kemi pres një orë. Do më kushtojnë shumë udhrat e tuja. Vrapone televizion.
televizioni klan dhe silni barhudrash. Priteni kur ta sjellni në një vërtet tek dera klanit. Se do marrësh dhuratë në këmbim. E premtova apo jo? Patyshim. Ta bëjmë një eksperiment social. Ai që sjellni barhudrash për Samir Manën do fitojë dhuratë. Tani mbarojnë udrat këtë tregu. Tani shpinar ka. Dëgjoj nesër inflacion rritet çmimi i udrës. Po. Gjithandaj, pyetjen tjetër Roan, pyetjen tjetër. S'ka më pyetje po kam kë. Ka i mirë shumë mirë. Sa i mirë. Po. Ai ka rasti. Sa i mirë. Sa i mirë. Po. Ai. Et. Et. Sa i mirë ti ke të bëni aksin me të dy. Po ti. Mami thot t'i nxjerrim asaj, babi thot t'i nxjerrim atij. Po ti nga binjak është kush? Po ti nga binjak është kush tek ngjam më shumë? Unë mendoj që më ngjajnë të dy, na besoj që më. Sa shpejt sa shpejt. Ska që kuptova, kuptova. Kur vjen puna për binjakët, jemi njësoj. Edhe unë dhe babi jot, okay? Po unë mendoj gjithmonë se më ngjajnë mua që të dy. Mami vet mendon që i ngjajnë asaj. Po le të gjejmë një balancë. Goca më ngjajnë mua, çuni ngjajnë mamit. Si është 34 fëmijë? Qefi i madh, ëh? Është padyshim shumë bukur 34 fëmijë, sidomos kur kanë një diferencë kaq të madhe moshës sa kanë kalamajt e mi, se njëri ikën në shkollë, njëri vjen nga shkolla, pra gjithmonë ka njerëz në shtëpi që mund të jetosh me kalamajt dhe mund të gëzosh ata. Kështu që bukur shumë. Jam shumë i kënaqur. Jeni shumë punë, punoni shumë, keni sukses në çdo fush, edhe në prodhimtarinë e fëmijëve, 4 fëmijë të 4 të suksesshëm. Do vazhdoni të punoni për ndonjë fëmijë të 5, të 6, si e keni planin? Planifikimi familjar. Besoj që e kemi mbyllur, po me kënaqësi do ishte, po besoj që e kemi mbyllur. Do prisni një pretendesë edhe një. Natyrisht. Natyrisht. Ti shtojnë fëmijët e mirë, fëmijët tuaj, se janë të katërt shumë të mirë në fakt. Sa shumë pyetje, sa shumë pyetje, po unë do ndjek një radhë, thu Stefi s'ka dhënë pyetje herën e parë ka radhën tani. O Zamir. Po. Ti a e mban mend çfarë ke bler me lekët e para që ke fituar? Pyetja është shumë e bukur. Unë me lekët e para që kam fituar i kam ble prindërve të mi nga një dhuratë simbolike. Dhe kam qenë shumë i kënaqur atë kohë kur e kam ble. Dhe të këshilloj dhe ty që kur të fitosh lekët e para, se jam i sigurt që do bëhesh biznesmen, ti po dhe jo vetëm, ti blesh dhe ti prindërve të tu nga i dhuratë është një kënaqësi shumë e madhe. Po të kishë lampën e Aladdinit, cila do të ishen ato tre dëshira që dojë që të plotësoheshin? Tre dëshira vetëm, o? Okej, unë po të them një, dhe dy dëshira do t'i lejtë ty, që t'i thuash për mua, ose për vetën. Në fakt do t'esha t'isha pak mi dobet me thonë drejtën, kjo është një nga dëshirat që kam, dhe me lampën e Aladdinit mund t'a kisha bërë, kurse dy dëshirat e tjera po t'i lejtë ty t'i thuash. Okej, unë ndoj që të kishë një biznesmen të madhë dhe të dhe të ndimoje në familjet e varfra. Bravo. Të dyja, kjo është një pyetje apo janë të dyja këto? Kam përgjigjur një opinion, e pyetjes apo jo? Vetë pyeti vetë për u përgjigjë. Okej, dakord, në regull. Shiko, për të parën, që të jem një biznesmen i madh, besoj që jam, kurse për të dytë të ndimojmë familjen në nevojë, padyshim që e bëj vazhdimisht në mënyrë të përditshme, kudo që ka mundësi, për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Dhe sidomos fëmijët. Okej. Tani. Unë jam kurioz të di. Po të ishe kaq i vogël sa jam unë sot. Ti çfarë do të doje që të bëhesh, je? Shiko, së pari një duar të kite për Stefin që nuk e unë fokusin në jetë me gjithë se jam unë mikrofoni. Dhe vazhdo dhe bëmë pytjen, si pa trembur, bravo Stefi. Unë po t'isha si ty, do doja të shkoja në një park, të bëja zhull me balt, të luja gjithë ditën aty, të shkoja në shpi dhe mos më shante mami. Se dikur, kur ishim në të vegjen, mami në shante pak më shumë, se një par roba kishim, shu që po të bëshim pisa do, s'kishim të tjera. Kështu që kjo do ishte një nga dëshirat e mija, po t'isha së ty. Kemi një njeri të veçantë, fenomenal, tu që për shifra është njësh. E kam ndjekur dhe ndjek vazhdimisht. Do thoshin të rinjt me gjuhën e sotme, ky është nona, do thoshin, i shifrave. Edhe ka një fantazi dhe imaginatë shumë të mirë, shumë të veçantë. Urdhro, mikrofonin, edhe njerë të luta ma marë.
Samir, po, po tre bula në tre dit, bën tre vez. Po 12 bula në 12 dit, ca vez bën? Edhe njërë, se më nga trove tani me këto vezë. Tre bula bën tre vez në dit. Jo, në tre dit. Në tre dit? Po. Apo jo? Sa bën në 12 dit? Më nga trove tani? Po. Po, unë besoj që do të më ngatrosh prak dhe kastilet, i? Sepse 12 ditë, 3 vezë, bëjë 28. A të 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 mund sa vezë, bëjë? 28, them unë. Po e ke gjithë, e mba e mënë që kur të vezë të prova. Po, se ma bere pak pytjen të ngatruar, shu që tani jam i qartë. Unë kësha shumë që të toja... Prit, me radhë, kisha shumë qef të thoja që Zamir Mane, biznesmeni më i famshëm i Shqipërisë, ngeli në matematikë sot po prapë shumë i suksesshëm. Do kisha thënë 9 vezë në ditë, mirë po pastaj e kuptova që ishte 3 vezë ditë. E kapa situatën. Amar, pytjen tjetër. Po ku ishte? A shikoj pak? Jo, më zëllitë. Ja, pita shikoj pak të koka jote që ka në i pytja të. Ja, këtë pytje në këtu, këtë më fuaj, këtë që është nga ana këtu. Të qitës. Të qitës, nuk e di që këtë nga ana këtu. Mirë, të ofem të qitës. Jo, fuaj atë me anglisht, me anglisht. Të qitës. Jo, nuk e di, unë ke një pytje me gjuhën anglezet. Ja, ke një pytje me gjuhën angleze. U, po. Ha, pra? Po. O, Zamir, po, mua më karon lotaria amerikane dhe po mësoj anglishtin. Po, po, ti se gjutë të huaj a di? Dhe po të bjerë lotaria amerikane, keni tërmën të shkoni në Amerika, për keni gjetë Amerikën Shqipëri. Jo, e para njërë po mëra lotaria amerikane nuk do i kitë Amerikë, se Amerika është tu për mua. Okej. E dyta, unë flasë gjermanisht dhe anglisht, dhe kuptoj pak fare italisht, po jo shumë, dhe jam i sigur që ti e nga Korça ose nga Pogradeci, se vetëm Korçarë dhe Pogradecarë shkojnë në lotaria amerikane. Ti e nga Pogradeci. Unë e di që e nga Pogradeci. Apo jo? Po, unë e di. Amar, nga e nga Pogradeci? Nga Pogradeci jam, po, të sem pyjtje. Unë di e në anglisht, I want water. You want water? You have water. Plenty of water. Merë pak water, springë dhe pije kënë ashtu. Shpet water për qunin. Estja, do m'japësh një pytje të bukur ndërkohë që pi uja, Mari? Po. Estja. O Samir. Po. Nona ime më qepë shumë veshje dhe më thot do t'i ruaj që ti kesh kur të rritesh. Po ti ke ruaj të ndoj një veshje të pëmiris të ndë? Nuk e di nëse kam në një, po jo, po nuk besoj që kam, se në kohën time, veshje t'i jepnim pasi mbaroj, pasi nuk më bënd të mua, kalon të mosha, ja jepësha vlajt të vogël, pastaj kushërinjive, pastaj të tjerëve, kështu që nuk besoj se kam në një gjë nga familia ime. Arsyeja është sepse veshje tona ja jepëshim kushërinjive, shokve, tishin më të vejnë. Kështu që nuk besoj se kam. Shumë mirë, se për të kishin da të veshje. Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Se njëri ju ndanë gjërat me njëri tjetërin. Pa tjetër. Pytje tjetër është ja? O Samir. Po. Prit. Prit. O Samir. Êshtë nga Korça. A po. O Samir. Babi ime thot që më koprac janë gjirokastritët. Kurse gjyshja thot që më koprac janë korçarët. Po me që ti e korçarët. Dhe gjo babin më mirë. Po me që. Dhe gjo babi. Gjyshja... Një gjojt përsa gjera, po babi ka të drejtë në këtë rast. Po me që ti e korçar, kush me ndonë ti se nga këto të dy, kush është më kopratë? Po gjirokastritët pa dyshim. Si e prishë me gjirokastritët, sa njerë se më kush biznesa ti e? Po ja, unë të thrashtë, dy gjojt babi, babi ka të drejtë. Mos me dy gjojt mua, po dy gjojt babi. Ah, e humbe një zonë influenza në Shqipëri, sa mirë. Po prapë nuk është e keqë, kështu që... Ja, bëjë shaka, bëjë shaka. Ne shpërdërojmë më pak në Korçë, po jo se jemi këpratës. Rajna! Sa mirë, unë kam një blaçka të vogël, po ti ke motër, apo vla? Unë nuk kam motër, do të desha shumë të kisha një motër. Kam dy vlezër, një më të matë, një më të vogël, po motër nuk kam.
Sa vjeç është vllai? 3. Zijeni ju me njëri tjetrin? Po. Shumë apo pak? Shumë. Edhe ne jemi zi pak, po jo aq shumë. Po ta zihesh të lodra për shumë? Po nuk ishte shumë lodra atëherë, kështu që nga kishin pak lodra, na u deshje të, ose më duhet të rëmbeja unë lodrat më të mira, pak të kështu mendoj unë, edhe kishim sherët vogla me vlezrit, po naturisht u pajtoshim shumë shpejt. Po tani a i thua vllai shko te Jumbo dhe merr lodrën që jemi në zëm dikur. Tani e ka Jumbo, shkoni merr vet pasi dhe problemi nuk e pys më. Sa bukur vllai Zamiri. Sa mirë. Sa mirë. Një rrugë të fundit kisha unë. Po. Në gjithë angazhimin që ke atë gjumin e natës, si e bën? E, top fare, a fotogërhitur ose apo zgjohesh e pasher për të menduar për bizneset që ke? Për të gërhitur nuk e di. Për të gëritur nuk e di, gruaja më thotë që nuk gëras, por në fakt më zë gjumi top, pasi dhe përdemë. Ska zi që ta prish gjumin e natës, e? Nuk e prish gjumin e natës, jam, me gjumin jam shumë mirë. Kështu që naturisht në bizneset ka probleme, ka vështirësi gjithmonë, po kur ka shumë vështirësi, pasaj të zë gjumi kollaj, kështu që se janë ajtë shumë sa. Shumë bukur. Të bëjmë një pauzë të vogël, vetëm pak fare, pim pak ujë. Shikojmë të interesemi të kruja ka ardhë një me hudhrat apo jo. janë byllë gjithë shane tani, ha? Më duket se humbi rastin ndonjërit merr të ndonjë dhuratë. Ku i dihet, nuk i dihet, kemi ende dhe gjysmëore program e kemi. Pas publiciteti jemi këtu me Samir Mane, një nga biznesmenët më të suksesshëm në Shqipëri, ose droni televizionin klasë ka fillë bukur. Amar, më jep një pyetje të bukur. A ke zënë morra? Po që më duke se kam zënë njerë. Natyrisht para 25 vjetës, në? Gjo, të gjithë kemi zënë morra, në fakt dhe mua më pitoj që më bëti gjysha kokën me bëjku. Po. A i procesi pasit diktoj që kishe morra me utullit e të mërshëm. Ke shumë pytje, për Samir. Ke shumë pytje, jepi. Vazhdo. Ujnë e morra jërë. Ujnë e more, jenë regullë tani me ujnë? Po. Bravo. Zamir, po ti me që se ke ka shumë bleka, a ke blerë dë një anje kosmike? Anje kosmike s'kam blerë akoma, se nuk ka në shqitje. Po, natyrisht që njerëzit sot fluturojnë me anje kosmike duke paguar para, unë se kam në mendje akoma. Po, more anje kosmike, po më pështë dë një tiro mua që të disem të gjithë planetët? Ti në atë kodë do jesh në Amerikë, jam i sigur që ti mund të marrësh vetë një të tilë, po mora unë një pa dyshime këtë të premtoj. A i të nasa të përkundoj, të dëgjim të rrim? Po, jam i sigur. E qërem, apo këtë pytja akoma, Marë? Kam pytja akoma. Vashdo, mos më zmarro. Kam qëtë ato pytja nga mëndja. Po. Nga cila anë e mëndjes e këtë pytja tjetër? Nga cila anë e mëndjes? Këte nga qita, po nga anë tjetër? Këte i edhe këte e kam. Këtë dyja kratë e mëndjes. E kam të gjithë kokëm me pytë. Ajo kapilja do me të nështë. O Zamir, po tja, me ndonë që të gjitha kafshët kanë tru? Pytje shumë e vështirë. Nuk e di. Zditë të thej një përgjigje. Po, thej një përgjigje. Po, jo të gjitha besoj. Po, e ke gjetur, është një kafshë e detit që s'ka tru. Kush është? Kandili detit. Oh, bravo. Ja, rastësi që gjeta. Po dhe si kur të falenderoj që ma mësova. Okej? S'ka as tru, as gjak, është si përbër nga uj. Wow, nuk e dija. Ja dhe në të mos mësojt. Po, unë ka një libër. Dhe rëmë tjetër të të asjev. Dakor, të falenderoj. A mund të masjev ke zyra ime? Po, vetëm sa ta lidhëm një bashkë, që të asjikosh. Dakor, pra, do të asjev ke zyra ime, do ullim dhe ta lidhëm bashkë, avash, avash. Që të shikojmë nëse ka në i kafsh tjetër apo joj që nuk ka tru. Ja ti këti se mami të maj një vrap të shpia. Mami, dhe sa të pësh vrapi një shpia ka dalë goca. E ke lindë bebe, se edhe në muajt fundit me sa shikoj. Kështu që... Roani, po, pa tjetër.
rrë, po a marrë u mërzit. Se u mërzit? Edhe 5 minuta do. Se u mërzit? U mërzit se... Nuk do e që morë, nuk do të rrjen që, po... Edhe 5 minuta do, se 5 minuta më duke që janë pak. Sot njerë që na edha fevziu, bëzë mërgjërë me neve, dashke me ikti. Ne kemi një jetër që luftojnë për 5 minuta më shumë, t'i thua tani që ne kemi kohë plot t'i iki. Rritë pak aty se shnata fundu të në marri mali për njëri tjetrin. E qërem, pytja jote. Ata fundit. Sa e shkoj në shkollë, babi më thotë, ki kujdes. Po ty, për çfarë të porosis një prindrit, ku ishi i vogël? Me siguri më porosin për shumë gjera, gjithmonë ka qenë kjo ki kujdes, ki kujdes. Edhe kur s'kishte në një gjerë për të parë kujdes, në shkollë përshkonim. Naturisht, gjithmonë do t'ju thonë, gjithmonë a kanë thanë, dhe unë gjithmonë i them fëmijëve të mi, kujdes, kujdes, në mënyrë të përditshme. Shpesherë, nuk e di dhe pse ja u them ataj shumë, po kur t'i jeni prindërve do t'a mësoni që kjo fjala kujdes për fëmijët është gjithmonë një gjë që shoqëron gjatë gjithë jetës. Kam akoma. A themi moment ku babi më thoshte kujdes? Kjo që thashte me, është një nga kujdeset që më thot babi kujdes në shkollë. Po absolut ja fare, kujdes në pishin mos rëshjasësh. Se ty kamën ose... Të gjitha këshu janë, të kujdeset e prindërve këshu janë gjitha. Mirë, kam dhe një. Po. Unë kam një shok të ngusht. Po ti, kendo një shok të ngusht që nga fëmiria? Kam shumë shok të ngusht që nga fëmiria, me cilat i kam dhe i ruaj mërdanit. Kam dhe shok të rinë që i kam dhe i ruaj mërdanit. Shoqëria është shumë e rëndësishme me të drejtën, pa ta nuk jetohet, kështu që unë kam shumë, me të cilat gëzoj, jetoj dhe punoj bashk, po dhe i kam shumë shok të mirë që nga koha kur kanë qenë sa ju. Në thu një shok të ngushtë që e ke shumë të ngushtë. Tani, po t'i thash një shok të ngushtë, shokët e tjerë të ngushtë do t'ju ngele tatri, kështu që më mirë të mos e them, po kam shumë shok të ngushtë dhe janë shumë të mirë të gjithë. Jam trimi mirë me shokë shumë, trimi mirë me shokë shumë. Mirë, Ruja, ty futet e gjepi se të rrinë e mbanë e ke shumë mirë. Priami, pytja jote. Unë që dhe Peter Pan jam njohë me një gotë, për ti ku e një me gruan të ndë? Je njohër me një gotë? Po. Më të datua shemër? A më dhja të të thimë të veshtë? Po, në veshtë, në veshtë. E kemi sekret? Vetëm unë dhe populli. Ok. Sheva të pion të të veshtë. Jorë. Wow. Kam dhe një pëjdi tjetër. Po, pritë pa të të thema të më pyte dhe ti mu, tani jam shumë i knaqër për zjedhen të ndër, dhe unë nuk e kam njoftë gruantime në moshën të ndër, kam njoftë kur kam qërmi i matë, po e kam njoftë në Vjenë të Austrisë, dhe aty kemi në universitet, dhe aty kemi jemi njoftër bashkë, që përgjigja është në Vjenë para shumë vitesh, po ndërko sekretin baje, okej? Ate që më the mua. Kam dhe një pytit. Sa vite keni bashk? 30 vjetë. 30 vjetë sukses. 30 vjetë martese sukseshme. Kam dhe një pytit. Kjo poshë është një rritje mirë shumë. O, Samir, unë kam deklindjen me 27 gjëshorë. Të honën tjetër. Po ti, ku e ke deklindjen? Unë kam deklindjen në 24 djetorë. Që është edhe krishtlindjet, dita krishtlindjeve, edhe deklindja ime. Në fakt, ka një probleme këtë punë. Sepse marrë gjithmonë një peshqesh. Shtu që njerëzit nuk bëjam peshqesh edhe për deklindje edhe për krishtlindje. Ky është problemi vetë që kam, po s'ka problem. Po të këndojnë kërën e krishtlindjeve, apo shumë morimba për të? Mi këndojnë të dyja. Edhe ata, edhe ata. O, alë këta për që kam dhe një bytje të fundit. Po. A të mle, a mund vite zhra jo të të bëjmë një mua bit biznesi bashk? Dakor. Nga nesër, jeni mirë pritur në zyrën time, do ulemi të dy, do bëjmë biznes, ti do përësishin lëngë portokalli, unë i kafe, dhe do fillojmë të bëjmë biznes. Ato sekretet nuk do të tregojmë që më theke veshi, po edhe sekretet e biznes nuk do të tregojmë, ok? Amelia! Amelia! Arrova emi! Samir! Dë që, asë njëri nuk arroni me në Samirit në... Shqipëri. Samir, mua robat mi blej gjithë mamami. Po ti i blej vet, apo mamaja? Dikur kam qeni vogërës aty dhe mu mami mi ka blej. Ta shiv i blej vet naturisht.
Po natyrisht gjithmonë mami më thot në një gjë që të bukur e paske këtë ose kjo s'të shkoka. Gjithmonë e ka një koment. Po tani i blej vet. Kur shkoj në shkollë, mua mami më e drekon me vete. Ose leku nuk ka kohë. Po ti sa leku je fëmijëve të tu? Unë besoj shumë që gjatë të katër fëmijët e mi në shkollë kanë marrë drekën me vete, gjatë gjithë kohës, po kur janë rritur pastaj natyrisht që nuk ka dashur, nuk është dashur më që t'i jap drekën me vete, por nuk mbaj mend herë që t'ju kem dhënë lek për drekën në shkollë. Natyrisht lek marrin, që shkojnë me shok, po për në shkollë ka pasur gjithmonë ka marrë drekën me vete. Çfarë rrugë mendon që do ndjekin ata profesionale të katërt po ti marrin me radhë? Është e vështirë të thuar çfarë drejtimi do të jetë, por padyshim unë i kam dhënë lirinë dhe mundësinë që ata të zgjedhin çfarë lloj drejtimi në jetë, të punojnë për të tjerë, të ndjekin bizneset e mia ose edhe të bëjnë çfarë të duan, mjafton e kanë lirinë maksimale që ata të zgjedhin çfarë duan në jetë, kështu që Dardan, sa mirë, po të kishe një makinë kohet, ku do të shkoje dhe pse? Të kaluarën e kam parë dhe di si është. Natyrisht që do kisha shumë kuriozitet të shoh se si do jetë që ardhme. Unë vetë nga natyra jam optimist, besoj shumë që ardhme do jetë shumë e mirë, sidomos për brezin tuaj, por natyrisht do t'i tregojsha shumë të shoh se si është ardhmja sot e 100 vjetë më vonë. Kështu që jam i sigur që do tentoj ke ardhmja, ke teknologjia, se si do jetojnë njerëzit pas 100 vjetësh. Zamir, ti je Big Boss, po shokët në ngushtë si të thevasin? Me shkurt apo me ndonjë nof? Nuk më thrasin me ndonjë nof, Zamo më thrasin kryesisht, por nuk kam ndonjë nof. Po ti ke ndonjë nof që thrasin shokët? Po, mua më thrasin ose ndonjëherë me talje, ose ndonjëherë si shok, o VIP-i. O VIP-i, bravo, bravo. Duke parë dokumentaret e Bill Gates Netflix, më lindi tani ideja e një pyetje juve, çfarë mendoni që nëpërmjet biznesit tuaj keni bërë impakt pozitiv social për ta bërë Shqipërinë një vend më të mirë? Edhe kush është ideja juaj si biznesmen për të cilë disa ndryshime thelbësore në jetën e shqiptarëve? Natyrisht një nga gjërat më të rëndësishme që kam bërë është shitja, modernizimi shitjeve me pakicë nëpërmjet qendrave tona tregtare Tek dhe Qetu, që ka qenë Qetuja e para qendër tregtare në vend, Teku qendra më e madhe tregtare në vend. I kemi dhënë mundësi njerëzve që jetojnë në Shqipëri që të kenë të njëjtat komunitete blerje dhe mundësi si në çdo vend të Evropës. Tegu sot mund të ishte në Gjermani, në Francë, në Itali dhe do kishte po të njëjtat brende, kështu që kultura e blerjeve me pakicë padyshim është një nga rrisitë që ne si grupe kemi sjellë, kështu që kjo është një nga gjërat më të rëndësishme. Natyrisht kemi edhe biznese të tjera, por kjo është një nga gjërat që mund ta theksoj padyshim. Fantastike, vazhdojmë me pyetjet Dardi. Se, ka për pyetja ngela këtu. Bëje pyetjen tani që mos ngelesh këtu. O, Samir. Po. Unë ku të rritëm do bëm doktor, po ti për çaj ke mbaruar shkollën? Unë kam mbaruar një shkollë, 4 vjetë në universitet, për gjeologji minjera, e vështirë të ta shpegoj shumë e termat, po ta shpegoj më kolaj. Çfarë është gjeologu? Është një njeri që del me një çekan në dorë dhe me pajisje në përmale dhe kërkon minerale të vlefshme. Çfarë do lloj minerale që janë ato? Të cilat i vlejnë njerëzimit dhe ekonomisë. Kjo është ajo që unë kam bërë. Doktor nuk u bëra dot, por kam studiuar për gjeologji. Kam prap. Të vazhdosh. Se mbajmë. E gjeta. Po. Samir, si ti dhe njërë në ta shtat gjugjat që zbën, që zbolon diamante dhe flori që i ka që pasur? Ata shtat gjugjat, mirë do isha ti isha e til, po tash mi jam i mathë dhe nuk jam si shtat gjugjat që të gjeja ato diamante dhe flori. Kam prapë. Pa. Kjo është shumë e bukur, do t'a qash. Do t'a qash ti pytjen, apo do t'a qajmë përgjigjen? Do t'a qash ti përgjigjen. Po presë të qash ti pytjen. O, Samir, babi im aji që është bos, është fodull. Po që do më thënë kjo fjalla fodull? Ky
pyetja ishte e vështirë. Tani unë nuk e di pyetjen e Qave. Tani unë nuk e di do ta çaj përgjigjen apo jo. Po unë nuk jam as boss as podull. Kështu që po. Mos tash për njerëz. Ajo për mua. Okej, okay, yeah, dakor. Fodulle dhe bos pa dyshim në disa raste shkojnë me njëra tjetër, në disa raste nuk shkojnë me njëra tjetër. Kështu që është e vështirë të them përgjigjen e dryshimit të bosit me fodull. Të dyja nuk shkojnë me njëra tjetër. Starli. Kisha pyetjen. Do pyetje tjetër? Okay. Kur vjen babi jot nga puna, çfarë të thot ty? Ose mirë. Po. Babi im ku vjen nga puna, gjithmonë ma thot ti ma shlo dhe ma bën të lumtur. Po ty që të bën të lumtur? Ja, babi jot ka të drejtë. Kështu që edhe mua më bën të lumtur si babin tënd, kur jam në shtëpi me fëmijët e mi, edhe kur gëzoj me ta, edhe kur bisedoj me ta. Që gjithë shlodhja me madhe është nejta me fëmijët dhe me familje. Ke piti ti të shali? Pa, po ju ke baj mënësi ishte. Oke, okay. Amar? Po e tun dy bekon, Amari. Do për gjallë për pak. Ti të me vitamina edhe kur ta vitë më baj goja erë. Po. Era vitamina. Ujnë e more tani, po. O Samir, po. Unë njëm nga... Po gradeti edhe mua me që ti e nga korta ku kur të pëlqen të më shumë ma ty korta apo po gradeti? Korta apo Tirana? Ta se mos e korta po gradeti do thesha korqët. Okay. Ndërmjet të korqës dhe Tiranës më pëlqen shumë të dyja, po pak më shumë më pëlqen Tirana. Pak fare më shumë. Dhe ne njerëzit kemi nevoj për oksigen. Korça ka pa dyshim më shumë oksigen se Tirana. Okay? Se ka malet, ka shumë shive dhe të rodu. Kisa pyrë tjetër që ishte shumë e bukur. Pas thua është dhe pyrë tjetër mos të mbetet asim e rak. Po kur është dimër? Ti e ke sëpim private apo të ngez dera do njerë? Më ngec? Të ngec dera do njerë, apo e ke shpin private? Shpin private e kam, po të qëllon që ngec dhe në njerë dera. Jo shumë, po ngec në njerë. Po kur dera ngec, ju një ka dritarja. E qa, po dhe dera hape dritarja. Me dëbor. Po pra? Me dëbor. Po dëbor, tre metra. Kështu është fantazia ti? Kështu është fantazia ti? Finel, të s'ke bërën dhe pytjen tënde? Samir, ti pula fisi mua. Po të i qëfar ke më shuqef? Pizzat apo mbërësirat? Pizza, mbërësira, byrek, pasta, qëto gjë. Shu që tu jemi njësoj. Dhe byles, unë mendoj që ne të dy pasit të mbarojme misionin, shkojmë këtu apër, hajmë në një gjë. Dakorje? Kur të duash ti? Okej? Okay? Jam dakord. Samir, po betet e gjyshja, a e ma më gatuan qofte dhe pizza. Po t'ja ke do një pjatë preferuar? Të gjitha gjellë të mamit i kam shumë qef. Çdo gjë. Qofte byrek, sidomos byrekun, e kam shumë qef. Kështu që... Ke pyetje tjetër, Finel? Jo. Kisha një pyetje për juve, Samir, këtë djalin e vogël, tu çfarë do ta emëronit në kompaninë tuaj? Si e shikoni të ardhmen e tij? Business strategist. Pra, dëgjove? Për të ndërtuar strategjitë e biznesit. Mua me edhin pyetje tani që bukur se... Bëje pyetjen e fundit tani që ti vësh i ka pak të artë ti programi se na ke kënaqur gjithë sezon. Qëllo. Po. O Samir, po ti kur ishe në firim këtu në kurthin e Peter Pan, kishe shumë emocione? Kur isha herën e parë? Po. Po, kisha shumë emocione dhe prapë kam emocione me të ndretën. Kam pasur emocione dhe po ta them që prap kam emocione. Dhe sa herë që të vinë këtu ke emisione, juaj gjithmonë do ke emocione. Kur del në televizor?
televizion e ke emocione? Kam, pa dushim që kam. Çfarë të emocionon tjetër përveç daljes në televizion? Të tjerat më pak. Një moment shumë emocionus i jetës tuaj, për shumë, kush ka qënë që mund të nënvizojmë? Po. Krija i mbytje tjetër. Okej. Atër e mbytje me tjetër me qënë se e kam arruar. Ke arruar më? Së të kuptova. Atër e mbytje me tjetër. Ta thua është pytin me qitën, pas ka një pytin me qitën që e ka me ratë dhe ka fillu dhe mbaru emisionin me qitën, së thua e. O Zamir, për tja e dikush është kafsa me shpejt në tokë? Ata, ajo me qitën, thua? E the përgjigjen bashkë me pytin. Ma the vetë, unë nuk e dija, po ma the vetë, po pasit të shofë ma të librin tënë me kafsh, që ke, do t'i mësoj akoma më mirë të gjera, okej? Më falë, si edhe? Si që tje në filim a thua e ti dhe mua, që të kuptonim, se unë të shpytin me qita. Ti e bërë shumë bukur, të pytin me qita dhe i të kush është kafsha më e shpejt. Po, dhe unë mendova që do ishte qita, gjerë sa tjetë. Êshtë një lësit se unë ju fitoni 100 milion dolar në vit, sa milion dolar fitoni? Bukur, bukur, një këshill do doja unë të gjoja nga i biznesmeni sukseshëm si juve, për shumë, fëmijët në raport me paran ka shumë libra literaturë që i edukon, se para e duke në njerë si kur shtem që fëmive nuk i përket, se ne të rriturit dhe të mendojnë, prodhojnë për ta që ata të gëzojnë benefitet, dhe pasaj në të ardhën të mundohen të kryojnë dhe të punojnë paran. Qëfar mund t'i thoni juve një këshil? Shiko, pa dushime para dhe rëndësishme është... Lera e paran, dhe si mund fitohet, dhe si me duke shkuar në shkollë dhe duke mësuar, jam i sigur që një pjesë e madhe e këtyre do të bëhen si përmarës. Naturisht jeshtë një si përmarës një gjë e mirë dhe duke i parë një pjesë për tyre, unë besoj që do të bëhen. Sigurisht që paraja nuk është gjithë shka. Nuk është ajo që të pak të mua tashme më motivon që të punoj. Është një gjë që e rëndësishme, po jo, pa dushim jo gjë e më rëndësishme në jetë, shu që ka shumë gjera që këta duhet i bëjnë në jetë, mësimi, shkolla, dhe pa dushim në rrugën drejt jetës, jam i sigur që një pjesë e këtyre do të bëjnë dhe se për marës. Për te i biznesi, cila është ndra me madhe juaja? Ambicia profesionale që keni, diçka që keni shumë dëshirë të bëni bazisë të rritje dhe përgjizimi financiarë të kompanive që drejtoni? Kur njerëzit arinë në këtë statë që unë kam, pa dushim është kriimi i blerave për komunitetet që jetojnë. Pa dushim qendrat tila si Tegu, Qëtuja, ose si Green Coast, ose gjera tjera që ne prodhojmë, kënaqësia më të madhe që marë për tyre është komentet që marë nga njerëzit për ato që kam ndërtuar vetë në shërbim të komunitetit dhe në shërbim të një jetë më të mirë të qytetarëve. Kjo është ajo që kënaqësi që marë më shumë se çdo kënaqësi tjetër. Ka biznesmen, ka investitor, ka dhe developer, si erë si në zhvillim. Komplimentat më të mira, edhe faleminderit për çdo zhvillim të mirë që keni bërë që Shqipëria, veçanërisht për qytetin, të jetë një vend më i mirë, një metropol perëndimore, dhe sa më shumë suksese dhe sa më shumë të mira për komunitetin. Dhe ju uroj gjithë kalamajve më të mira dhe e kam ndjekur vazhdimisht emisionin, jam i surprizuar nga çdo fundat ndjek dhe jam i sigur që edhe në të ardhme do ketë sukses. Dhe tani, ato qoftë të dihajmë bashkë apo jo? Po, gati. Okej. Falemderit shumë, mbyllim këtë edicion të Peter Pan me këtë intervistë sa mirëmanes me këta fmit prekullushëm. Falemderit gjithë familjeve që janë kujdesur që këta fmit bëjnë cilësin e të show. Një verë të bukur juroj dhe juve. E mbyllim bashkë të program të gjithë shqiptarve ku do ku janë. Kalofshi një verë fantastike. Dhe gjithë fmive ku do ku janë, një familje të bukur dhe të lumtur me ëndra. Faleminderit që ishit me ne, do shihemi shumë shpejt televizionin Klan me Dance with Me Albania. Natën e mirë dhe faleminderit gjithë stafit, Vera Grabovska dhe skuadra. Faleminderit. Natën e mirë.